Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahu xhalla xhelalu, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatën mbi pejgamberin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që pasojnë dhe ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E me pastaj të ndershëm vëllezër të pranishëm. Dje përfunduam një prej 5 shtyllave të Islamit. Përfunduam shkollën e madhe të Ramazanit, shkollën e edukimit, shkollën e perfeksionimit, shkollën e plotësimit shpirtëror, fizik, mental, shoqëror e kështu me radhë. E gjithsesi të ndershëm vëllezër që nga objektivat e kësaj shkolle ishte që të rrënjoset besimi në zemrat e besimtarëve. E pastaj ky besim të reflekton në ngritjen e cilësisë së devotshmërisë së tij, i cili është kriteri për mësimit. Prandaj dhe Zoti i Madhreshëm e ka specifikuar çështjen e devotshmërisë tek agjerimi me qëllim që ne të formohemi, me qëllim që ne të ngritemi, me qëllim që të jemi prej atyre që jemi të ruajtur dhe të përkushtuar. Të ndershëm vëllezër besimtar, gjatë muajit të begat Ramazanit falëm namaz, agjeruam, dham zekat, sadaka, përkujtuam Allahun. Ishim pjesë e familjes, e shoqërisë përmes iftarëve. Por krejt këto meritor është Zoti i Madhreshëm, sepse ai na udhëzon ato që është më e mira, siç thot Zoti në Kur'an, litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ta e madhroni Zotin e Madhreshëm, i cili ju udhëzoi dhe të jeni mirënjohës e falendërues. Por edhe duhet të gëzohemi këtyre sukseseve. Duhet të gëzohemi këtyre mirësive që Allahu i Madhreshëm na i mundsoi ta e plotësojmë agjerimin e muajit të begat Ramazan. Të plotësojmë dhe obligimet të tjera. Siç thot Zoti i Madhreshëm, "Kul bi fadlillahi wa bi rahmetihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Thuaj, po thot Allahu, thuaj atyre, le të gëzohen mirësive të Allahut dhe mëshirës së tij, sepse ajo është më e madhe se sa pasuria që ata grumbullojnë. Pra të ndershëm vëllezër, duhet të shijojmë këto adhurime, këto ibadete që i kemi kryer mbrana muajit të Ramazanit. Duhet të jemi pra të lumtur, të gëzohemi këtyre mirësive që grumbulluam mbrana muajit të begat Ramazan. Të ndershëm vëllezër besimtar të pranishëm, sot kemi ardhur këtu që të marrim shpërblimet, sepse sot dita festive, jemi në ditën festive të Fitr Bajramit, është dita e shpërblimeve për ata që ishin punëtor, për ata që ishin të përkushtuar. Siç thot Zoti i Madhreshëm, inni jazaytuhumul yawma bima sabaru. Unë do t'i shpërblej ata, thot Zoti i Madhreshëm, për shkak të sabrit, durimit që treguan ata, rezistencës. Po të ndershëm vëllezër, vërtet Ramazani kaloi shpejt. Dhe secili prej neve kujton ditën e fillimit, kur filloi Ramazani dhe na duket që shumë shpejt kaloi. Krejt jeta është e tillë. Prandaj jeta është e programuar për aq sa ne e shfrytëzojmë. Vërtet sot i gëzohen të gjithë ata punës për besimtarët, i gëzohen punës së tyre, ibadeteve të tyre, angazhimit të tyre në Ramazan, sepse e dinë që Zoti i tyre ka premtuar shpërblime të jashtëzakonshme në muajin e Ramazanit. Që të njëjtat punë, adhurime, ibadete, nëse kryhen pi ditës sodit, nuk e kanë njëjtin shpërblim. Prandaj të ndershëm vëllezër, sot është dita e shpërblimit. Të ndershëm vëllezër, në muajin e begat Ramazanit ishim së bashku në xhami, në investim, në iftare, në familje, kudo qoftë. Dhe ky bashkim i cili na shoqëroi në muajin e begat Ramazanit duhet të reflekton edhe jashtë Ramazanit, sepse këto janë një prej synimeve të muajit të begat Ramazanit, që vlerat të cilat i kemi marrë në muajin e Ramazanit mos të ndërpriten me përfundimin e Ramazanit, por ato të bartën pas Ramazanit. Kemi nevojë të ndershëm vëllezër të jemi unik. Kemi nevojë prapë të jemi bashkë, sepse bashkësia prodhon fuqi. Dhe kur jemi të tillë, kur jemi bashkë, ndërtojmë vlera, jo vetëm individuale, ndërtojmë vlera shoqërore,
ndërtojmë vlera vendore dhe kështu ja dalim. Edhe të jemi afër Zotit, sepse Zoti i Madhërisht i don ata që janë bashkë. Zoti i Madhërisht thret në bashkësi, thret në unitet. Mirë po, kjo vlerë shkëlqen në interesat e jetës tonë, të përbashkëta. Prandaj, shkolla e Ramazanit na mëson që të jemi bashkë. Shkolla e Ramazanit e unifikon shoqërinë. Shkolla e Ramazanit ngrit mesazhin e vetdijes të unifikuar i ruajnë vlerat edhe të vendit tonë. Të ndershëm vëllezër, gjatë muajit të begatë Ramazanit arritëm të korrim suksese. Fal Zotit të Madhërisht, pastaj fal faktorëve ndihmues që ishin. Prej tyre sabri, durimi. Durimi të ndershëm vëllezër, sabri është faktor shumë i rëndësishëm për të korrë sukses në jetë. Prandaj edhe i ka pri këtyre vlerave në muajin e Ramazanit durimi. Me durim arrihet çdo gjë. Pastaj fal punës së vazhdueshme në Ramazan. Pastaj fal efikasitetit në Ramazan. Krejt ky duhet të jetë gjithashtu një mesazh se sukseset, për të arritur suksese në jetën tonë, duhet të kemi parime. Duhet të përmbahemi kritereve. Ata të cilët i përmbahen parimeve dhe kritereve të jetës, gjithmonë të suksesshëm. Ky është mesazhi në mesin e mesazheve të fuqishme që jep për shkolla e Ramazanit. Por të qenë të suksesshëm në jetë, gjithsesi që duhet të forcohen lidhjet me Zotin e Madhërisht, pastaj të përdoren mekanizmat ndihmues të cilët na ndihmojnë për të korrë sukses. E them këtë që ndëgjuat, kërkoj falje për vetvete, kërkoni dhe ju falje sepse Allah është falësim. Të ndershëm vëllezër të pranishëm, sot jemi në ditë festive, gjithsesi që i gëzohemi punës që bëm në muajin e begatë Ramazanit, gjatë tërë muajit të Ramazanit, e sidomos në 10 ditën e fundit, kemi qenë të përkushtuar në lutje, në dua. Dhe zakonshëm na ka përcjell një dua, një lutje shumë e veçantë, që dua tani ta përkujtoj vetveten edhe juve për të reflektuar. Vazhdimisht na ka shoqëruar në 10 ditën e fundit të Ramazanit lutja: O Allah, ti je falës, e dën shumë faljen, falu mua. Të inspiruar vëllezër nga kjo lutje, sot është koha e faljes. Pra, ne e kemi besimin e plot në Allahun xhelel xhelalu që Allahu na ka falë. Dhe kjo ndjeshmëri, ky emocion duhet të implementohet në rrafshin praktik. Kemi pra njerëz që ndoshta nuk i kemi raportet e mira me ta. Ata mund të jenë familjar tonë, mos dhash Zotit jenë prind tonë, po mund të jenë edhe prind, sepse në këtë kohë po ndëgjojmë ato që nuk i kemi ndëgjuar të kalunën. Mund të ketë fëmijë që nuk flet me prindin, mund të ketë, por dhash Zotit mos të ketë kësi. Por ka që nuk flasin vëlla me vëlla, nuk flasin nipat me xhallar, nuk flet me të afërmin. Pra, na ka shoqëruar kjo lutje vazhdimisht në Ramazan. Sot në ditën e Bajramit duhet të reflektojmë kjo lutje. A ashtu siç ne duam që Zoti na ketë fal, duhet ne t'i falim të tjerë. Sot është momenti vëllezër, me shtrit dorën e pajtimit. Nëse sot nuk e zgjasim dorën, mja përhajru, mja bë për hajër festën e Fitr Bajramit, kur do ta gjej momentin ne me u pajtu me të afërmit. Prandaj të ndershëm vëllezër, ky është një prej mesazheve shumë të rëndësishme të festës tonë, pra të Fitr Bajramit, me qëllim që të kuptojmë se ashtu siç ishim së bashku në muajin e Ramazanit, duam që të festojmë së bashku. Duam që të jemi vazhdimisht së bashku, kësaj ndërtohen vlerat e vendit dhe të shoqërisë. Të ndershëm vëllezër, në emrin timin dhe të këshillit të xhamisë, u uroj të gjithëve festën e Fitr Bajramit. Dhash Zoti që të presim edhe festa të tjera të shumta, duke qenë në një gjendje më të mirë. Walhamdulillahi rabbil alamin.